Konsultimet për gjetjen e kandidatit të përbashkët me partitë shqiptare, kryeministri Zoran Zaev sot i ka vazhduar me kryetarin e alternativës Afrim Gashi dhe me kryetarin e partisë demokratike shqiptare Mënduh Thaçi. Pas takimit, Thaçi ka deklaruar se më mirë do të ishte që kandidati përbashkët presidencial të vinë nga radhët e partive në pushtet, kurse Gashi që kandidati të jetë figurë mbipartiake. Unë në princip jam që duhet të jetë kandidati qeverisë. Kandidati qeverisë për shkak se është sinjali simbolike e vërtete normalizimit situatës më tutje. Nuk mund të themi për kandidat dhe veçantë për shkak se janë shumë parti në pytje. Është një fazë, një javore ku do të konsultohemi në për parti dhe mandej prapë bashkërisht me koreksi do dalim me njëmë. Me rëndësi është që ka një frymë të mirë për bashkëpunim dhe për gjetje një kandidatit për bashkët që të dilet me bashkërisht me një kandidatit cili do të jetë përfarsues i mirë, do të jetë kandidatit cili do të përfarsoj mirë gjithë shqiptarët, gjithë qytetarët e këti vendi. Dhe në këtë frymë, do të thënë, edhe ne kemi shfaqur gatishmërinë që të ndihmojmë këtë proces. Kemi shpreh gatishmëri se jemi pjesë e këtij procesi. Kryeministri Zaev, një herit kryetar i LSDM-s, ka theksuar se është me rëndësi që kandidati të jetë i pranueshëm për shumicën e qytetarëve të Maqedonisë Veriore. Ostanovam optimist deka ova e vistinski način na pristapuvanje na vaka seriozen proces, kako što je izborot za predsedatel na državata. Verujem deka ovaj proces ki bide na nov kvalitet во севкупниот живот на сите граѓани на Република Северна Македонија, но и ќе биде од огромна помош за периодот и процесите кои што предстојат пред нас. Те мркурен Зев важдон консултимет ме кретарин е Алиансас пар Шиптарот Зиадин Сейла, курсета интен до то реализој таким еде ме кретарин е Левизис Бейса Билал Касами.